Trazirat e shkaktuara në ndeshjen Kuksi Legia e Varshavës kanë detyruar drejtuesit e klubit të Skënderbeut të hartojnë një plan masash për ndeshjen e kthimit me Milsamin e Moldavisë. Prej një jave është hartuar një plan i detajuar me policinë si dhe me organizatorët për sigurinë e tifozëve. Si pas policisë, në këtë ndeshje e hyrja e sportashve do të bëhet 2 orë para fillimit të sfidës. Do të blokohet shëtitoria nga stadiumi deri tek 1 maj, nga bashkia deri në dalit të Unazës. Nuk do të lejohen parkimet në sheshin për para palatit të sportit, nga rrethrotullimi i luleve deri tek rrethrotullimi i Zarnikës. Sportashve nuk do të lejohen sendet e forta, shishe, fishekzjare, çakmak e tjerë. Do të angazhohen 64 punonjës policie nga FNSH-ja, 30 punonjës të qarkullimit rrugor, 136 punonjës të rendit, 56 punonjës policie të parandalimit të krimeve, si dhe 50 punonjës policie të tjerë. Ndeshja e parë me skuadrës Moldave, Milsami dhe Koçarëve ka përfunduar me rezultatin 0-2.